Kur flamuri bëhet këngë. Në shkollën një pikturë me dore punova, flamurin kuqezi gjysh me krip e ilustrova. Si zjarë që ndryshon lartë mbi male, Shqiponia ngrihet krenare. E dua tokën ku po rritem, pikturën e gëdhenda me ngjyra, një fëmijë duke vallëzuar, ditën e flamurit duke festuar. Kur mbarova veprën me kujdes, sot festa ndriçon kombin ton, ashtu mësuesja na thot gjithmonë, Ismail Qemalin për herë ta kujtojnë. Kur hyn mati në klas, si reze dielli në agim, në duar mban me dashuri, librat e gjyshit plot frymzim. Me zë të ëmbël u thot shokve, sot kam diçka për t'ju treguar, janë veprat e gjyshit tim, me zemër e shpirt të shkruar. Mësuesja një herit ndihej krenare me matin, nxënësit dëgjojnë në qetësi, çdo poezi u qen një lule, çdo tregim u fal mirësi. Në sytë e matit ndriti krenaria, si yll që s'njeh perëndim, ai nuk mban vetëm disa libra, por dashuri, kulturë, frymëzim. Lum gjyshi që ka një njip si matin, me zemër të pastër si pranvera, që ua çon librin fëmijëve pranë, si një dritare drejt të nesërmes. Ec përpara nipi dashur, me librin mik e shok besnik, ti je sot një ambasador i vogël, i dijes, i fjalës dhe i shpirtit fisnik. Në secilin shkronjë na falet dashuri. Akrostik. Diturina tha dielli nga ti e mësuan. Argëtimin gjatë këtij viti me gëzim e shijuan. Fabulat na hapën një botë plot magji, idetë tona gjithmonë i dëgjove me dashuri. Na fale për kujdesje, buzëqeshje, mirësi, armorin tonë e ndriçove me shpresë e dituri. Kur të rritem, do jem si ju, trima të mirë me zemër kënaqësie, se ju çdo ditë mbroni vendin, me zemër të pastër, me shpirt të qetë. Ju më mësoni me dashuri, të dua vendin të kem nder e trimëri. Kur shoh uniformën tuaj, me ndrit fytyra, me jep shpresë e dritë. Jam një voglush çapkën, plot me ëndra e shpresë, a dheun tim do ta mbroj, me zemër nder e besë. Ashtu e kam atë ndjenjen e krijimtarisë që t'i ndaj edhe veprat ku janë për fëmijë dhe për të rritur. Kështu që fillimisht e kam bërë veprën e parë, e cila ka dalë para një jave, nuk kanë largësi njëra me tjetrën shumë, në krahat e kujtimeve. Kjo vepër është një vepër e cila bëhet fjalë për në tërësi për fëmijë, dhe ua kam kushtuar si zakonisht nipave të me, por sigurisht edhe poezi tjera të cilat kanë një kuptim të përgjithshëm për secilin lexues. Nuk e kam zakon që të bëj më shumë poezi, për arsye se mos bëhet monotoni tek lexuesit e vegjël, por fatmirësisht po kem mundësi dhe ashtu me një numër të poezive të pakt dhe të jenë më të afërt për fëmijë dhe më të lehtë për t'i lexuar, shkojnë këtë aspekt dhe i botoj librat për fëmijë. Një motiv më ka ardhur nga vetë ndjenja shpirtërore dhe librin e kam titulluar Letër pa tokë. Të gjithë ata që na kanë ndihmuar dhe na ndihmojnë dhe nuk janë këtu në mesin tonë, japin një përkushtim atë dheut tonë për na ndihmuar. Prandaj edhe kështu e kam titulluar këtë libër dhe fatmirësisht dua
që në fillim ta falenderoj profesor doktor Jeton Kalimendin, i cili së bashku me doktor Gjemil Bityqin, të cilët dytë janë shkrimtarë, morën iniciativë që këto poezi mi përkthejnë edhe në gjuhën angleze, dhe çka është më karakteristik për mua, që do të thotë se edhe barkodin e New Yorkut Jeton Kalimendi së bashku me Gjemilin ka qenë iniciator që ky barkod të jetë nga New Yorku. Për mua është një arritje mjaft domethënëse, dhe nuk është çudi që edhe krenohem me këta. Kam nderin që t'i falenderoj donatorët e cilët më kanë ndihmuar dhe më përkrojnë çdo herë. Po në veçanti ndjej një kënaqësi ku një nxënëse imja e cila jeton në Angli, ajo më ka ndihmuar shpirtërisht dhe falenderoj me gjithë zemër. Sidomos për këtë iniciativë që mori dhe më dha përkraje për botimin e këtij libri. Edhe donator tjerë, gjithë një i kam, por kryesisht për këtë përmbledhjen për fëmijë, dua ta falenderoj edhe poetin, publicistin Shevqet Dibranin, i cili nuk e kom ditë, veç ja kom dhuruar librin, dhe rastisht e kom pa në rrjetat sociale që e kishte bërë një vlerësim.